është një skenar i ngjashëm, në njëta mënyrë sjellje me efektivët e policisë edhe në dy ditët e shkuara në kryeqytet. Shihni se si janë bllokuar protestuesit në Durrës në një pamje më të qartë tashmë. Ishin duke marshuar, e kemi ndjekur vazhdimisht në transmitimin ton live, paralelisht kemi ndjekur protestën në disa zona të vendit përveçse në Tiranë. Albana Aliaj është me mua për të përcjellë më shumë detaje. Albana, sa persona janë shoqëruar deri tani në djenin tuaj në pamjet që kemi parë edhe live pak çase më parë? Armela, të përshëndes dhe një herë, janë arrestuar disa persona, mbi 10 persona që kemi kapur live në fakt fragmentet ku janë arrestuar dhe janë shoqëruar drejt policisë së Durrësit. Në fakt si shikojmë dhe nga pamjet, kordonë banorët të cilët po protestojnë thyen kordonin e policisë, të cilët kishin ndaluar për të mos lejuar banorët të dalin. Në çfarë pikë ndodheni aty? Në çfarë pikë ndodheni aty? Pra se kemi parë marshimin e qytetarëve, ecjen e tyre për disa kilometra, duhet të thënë, në çfarë pikë është gjendur kordoni policor kur edhe ka ndodhur kjo situatë? Atëherë, kordoni policor është gjetur tek rreth tullimi i Shkozetit i njohur si zonë, disa metra larg autostradës Tiranë-Durrës, në fakt ku banorët kanë marshuar nga stacioni treni drejt Urës e Dajlanit për të bllokuar dhe njëherë si ditën e djeshme pra rrugën nacionale, por janë ndeshur me kordon policor në të dyja anët e rrugës nga policia dhe forcat e Shqiponjës. Në fakt si shikojmë dhe nga pamjet, arrestimi i qytetarëve është bërë në mënyrë shumë të dhunshme nga ana e policisë, duke i rrëzuar në balë dhe duke tentuar t'i dërgojnë drejt policisë së Durrësit. Ja pra si shikojmë dhe nga pamjet, kordoni policisë së Durrësit. E ke të mundur të afrohesh, Albana? Të lutem, do doja shumë që të afrohesh pak më shumë të kordoni policor dhe të protestuesit, në mënyrë që ndërsa raportojmë të dëgjojmë edhe komunikimet e tyre aty, çfarë bëhet aty. Për ta përcjellë për gjithë ata që na ndjekin në kohë reale në këtë moment. Po. Si shikojmë dhe nga pamjet, ja, janë qindra protestuese cilët po protestoj ditën e sotme, në fakt është shtuar numri protestuese më shumë se dita e djeshme që kanë dalë të protestojnë. Ata kërkojnë të drejtat të tyre dhe nuk është fare etike të arrestojnë atë mënyrë të gjithë ata qytetarët e cilët po protestojnë për të drejtat të tyre. Ka thirrje aty në Mosgaboj? Nuk lejohet dhunë në qytetarët, ne po protestojmë për të drejtat e tona, janë thirrë disa nga thirrjet e qytetarëve kundrejt policisë së Durrësit, të cilat, siç theksova dhe më parë, ka arrestuar disa persona drejt komisariat të policisë së Durrësit. Në fakt, theksojmë dhe diçka. Po, Albana. Drejtori i policisë së Durrësit në fakt ka dalë vetë në terren duke marrë në pamje filmike të gjithë protestuesit e vijës së parë për t'i theksuar dhe për t'i dalluar që nëse ndoshta të përballen me ndëshkime. E qartë, në mënyrë që të ndodhë shoqërimi tyre. Kemi parë në fakt që mes personave që kanë ndërhyrë, ose mes efektivëve që kanë ndërhyrë për shoqërimin e disa protestuesve, ka pasur civil më së shumti apo ka bohem? Ka pasur të veshur civil? Ka pasur civil më së shumti ata. Po, siç pam dhe nga pamjet live, në fakt shoqërimi i personave të protestuesve të cilët u shoqëruan pak më parë drejt komisariatit të policisë së Durrësit, shumica e personave kanë qenë civil, pra policë të veshur civil, të cilët është bërë shoqërimi tyre.